Leonaja Hiri është zgjedhur vullnetarja e vitit 2019 nga sektori rinis në Ferizaj, i cili funksionon në kuadrë të drejtorisë së kulturës në qytetin e Ferizajt. Në mesin e 7 vullnetarve që kishin aplikuar për këtë çmim, komisioni ka vlerësuar se ky çmim duhet t'i ndahet Jahirit për kontributin humanitar gjatë vitit që lan pas. Faleminderit shumë komisionit vlerësues që më kanë përgjigjë vullnetarët vitit. Po puna që po e bojmë që shumë vite radhaze, sa du shpërbly, edhe këtë minjur edhe këtë plakit nuk po e marrë për vete, po e marrë për këtë bashkëpuntorët e me, për këtë bashkëmoshatarët e me vullnetar, të cilët për vite radhaze bojmë punë vullnetarë në komunitet, veç për një qëllim caktum, vetëm që komunitit jonë më ka një barabart edhe gjithna mundit lumëtur që aty ku jetojmë. Gjatë vitit 2019 e kemë bënë një sirt aktivitete shumë të mdoja, nështa shumicën për e tyne nuk kena rrit me i bo shumë të mdoja dhe në përmedja me i publiku edhe me i po gjithë qytetarët e tonë, po në që ato vendet vugla ku kemë bënë punë vullnetare e kena bënë me shumë zamër, e kena bënë me shumë dashuri, me shumë entuziazëm. Fejm Hoxha nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit, tha se po planifikojnë që në të ardhmen puna vullnetare të njëjtë si përvoj pune. Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit këtë vit ka fillu një fazë shumë të rëndësishme, sepse tani më ne jemi duke ndryshuar ligjin për fuqizim dhe pjesëmarrje të rinis, dhe me këtë ligj po mendojmë që përveç që kemi të rregulluar punën vullnetare me udhëzim administrativ, dëshirojmë që kjo punë të konsiderohet si përvoj pune. Në këtë ceremoni, drejtoresha e kulturës e rinis dhe sportit në Ferizaj, Gjemile Murati Shabane, tha se edhe komuna e Ferizajt është angazhuar që do sjellë projekte në të mirë të rinjëve. Me të vërtet, viti 2019 po konsideroj që ka qenë një vit të mjaft i suksesshëm për drejtorinë e kulturës, rinis dhe sportit në komunën e Ferizajt, gjë që vlen të falenderohet edhe Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit, ku ministri në bashkëpunim me kryetarin e komunës së Ferizajt kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunimit të shumta, ku dihet që këtë vit do të lulëzojnë aktivitetet, projektet kapitale, të cilat do të jenë në të mirë të rinis, po ashtu në të mirë të gjithë të rinjëve që realizojnë aktivitete kulturore dhe aktivitete sportive. Njëra nga antarët e komisionit që ka bërë për zgjedhjen e vullnetarit të vitit, Arbinita Topalli, tha se puna vullnetare nuk është e lehtë të bëhet. Prandaj ajo kërkoi që kjo punë të shpërblehet më shumë. Edhe nuk është e lehtë me punu vullnetarisht. Nuk është e lehtë se ti po shpenzon kohën tënde, po sakrifikon shpeshherë familjen, nuk po bashkangjitesh me familjen në ambiente familjare për me qëndruar ndihmë dikujt. Edhe uroj që 2020, jo vetëm 2020, po edhe vite tjera, ju nuk keni me undal edhe keni me punu si vullnetar, keni me kontribu në komunitet. Nëse juve nuk ju dedi kusht tjetër komunitetit që ka përfitu prej punës tju, i kam ju kanë me njës gjithë jetën. Jo vetëm të rinjt e Ferizajt kanë kryer punë vullnetare, është edhe Kim Gujen nga Amerika, vullnetare e Korpusit të Paqes në Kosovë, e cila tha se që 2 vite është në qytetin e Ferizajt, duke o angazhuar për fuqizimin e gruas dhe të rinjëve. Të një moj Kosovën në fuqizimin e krave dhe zhvillimin e të rinjëve. Njëm e shumë lumëtu që jetoj e punoj këtu në Ferizaj dhe shpresoj që shëbimi im për 2 vjet me dashurje të kontribuoj në punën e mija dhe projektet që kemi këtu në tretorinë e kulturës rinis e shpotit, po se pari duhet të mësoj ma shumë shep. Çmimi vullnetari vitit parashë një vlerë monetare nga 500 deri në 1500 euro, për shumën e sakt të të cilet vendos kryetari i komunës.